Unë nuk do të thosha eksakt i kapim befasi për arsye sepse në shumë raste Vučiči e ka thënë këtë, që nëse ne mund të gjejmë një zgjidhje praktike ne kurrë do ta njohim Kosovën si shtet me vete. Megjithatë, e thonë në këtë mënyrë, në një mënyrë për mendimin tim ndihmoj dialogun, sepse në fund fundit ata janë të qartë në pozicionin e tyre dhe kjo e bën më komode për mendimin tim edhe pozicionin e Kosovës. Pra, nësa për mendimin tim me të drejtë, kurri thotë që kjo duhet të jetë marrëveshje plot, që finalizohet me njohje reciproke, jo domosdoshmërisht njohet, domethënë në nivelet e OKB-s të tjera tjera. Por ndryshe kjo marrëveshje nuk funksionon. Dhe unë besoj që për këtë pikë ai ka drejtë, për një arsye të thjeshtë. Unë besoj që Vučiči ka me mençuri ka vendosur pozicionin ose më saktë ka kërkuar që në dialog Kosova të jetë vetëm si e barabartë, jo si underdog. Jo si një vend i cili vetëm ankohet se ka vuajtur për kësaj ka. Sot është çështje për të zgjidhur mos marrëveshjet mes dy shteteve. Dhe për zgjidhur mos marrëveshjet mes dy shteteve duhet të jetë një marrëveshje e çepur mirë dhe panuar nga të palët. Juridikisht mund të ketë shumë probleme. Megjithatë unë besoj që këtë sot aktorët kryesorë ndërkombëtar e dinë si problem dhe siç thash edhe herë tjetër, me ardhmën e administratës së re në Bashkimin Evropian që tashmë është në vigjilje të saj, po ashtu dhe administratës së re në Shtetet e Bashkuara, shpresoj shumë që të merret konsiderat të merr në konsiderata praktike. Diçka si që thashe e tjetër, me mençuri nga ana Vučićit ka qenë, që ne pranojmë të bisedojmë vetëm si të barabartë. Asë një arsye tjetër nuk funksionon, dhe besoj se ka dhënë frutë e vete në një farë mënyrë.